morën dënimin me burg. Nuk i nxori atje. As babai, as mamaja, as halli familjes, por i nxorën ata cilët vazhdojnë flenë në shtëpitë tyre. Pas këtë, profesorin tim të dashur, Spahon, profesor Spaho, kishte dalë edhe thoshte këta janë burgosur politik. Profesor Spaho vajti atje që i nxorin rrugë. Profesor Spaho i nxorin rrugë dhe për vete kthehet në shtëpi sot. Kurse ata në shtëpi nuk shkojnë dot. Sepse i kapi neni i pengimit të zgjedhjeve. Një dhe i 5 vjetë burg. Tani, më falni, bëhet burg për profesor Spahon? Tani, më falni, jo, seriosisht, se ju e keni pasur deputet këte nga liqenasi, pusteci. A pusteci, bëhet burg për profesor Spahon? Po a shkohet në burg për një grup njerëzish që mbasi morën popullit mandatin, i dogjën mandatet, dhe thanë, ne jemi populli, do bëhemi populli, dhe në fakt, qa bënë, u futën mes turbës, gjetën ku i kishin më budalejt, ose më të sinqertët, edhe i hodhën mish për top. I hodhën mish për top, edhe janë me dhjetra që janë burgjeve, sepse kanë shkelur ligjin, për llogarit kujt, për llogarit kujt, për llogarit Saliut, të Ilirit, të Lulzimit, të Fallxhorës, këta që sot janë në përburgje, ose këta që hynë në përburgje për çështjet e zgjedhjeve, këta mirë që do rinë brënda, po këta, kur të dalin nga brënda, s'do dalin do t'jashtë. Këta nuk do shkojnë do t'më as deri këtu, në Shkupë.